Së shpeti 3.000 shqiptarë do të nisën Itali për të punuar në mënyrë të legalizuar. Marveshja nënshkruar nga Ministri Shqiptari Punës Anastas Angeli me homologun e ti italian Treu do të zbatohet së shpeti. Kontingenti i parë njerëzve që do të punojnë në mënyrë të legalizuar janë refugjatët e vitit të kaluar të cilët u kthyen me dëshirën e tyre. Pjesa tjetër janë të papunë të cilët kanë regjistruar emrat e tyre pranë ministrisë. Funksionarët e ministrisë thonë se është hera e parë që zbatohet një marrëveshje e tillë, ku shqiptarët kalojnë Adriatikun jo më të ndjekur nga policia apo guardia, por të pajisur me vizë dhe dokumenta të rregullta. Sistemimi me punë në Itali do të kryhet sipas kërkesave të vetë pronarëve italian. Vetë ministri Angeli ka mbetur tepër i kënaqur nga zbatimi i marrëveshjes dhe është shprehur se ky është vetëm fillimi. Megjithatë, problemi i papunësisë ngelet akoma një nga problemet më të prekura sociale, ndaj përzgjedhjen e saj ka shumë për të bërë.